pranvera mbërriti me këngë në Shkodër. Teatri Miqeni solli mes freskisë së zërave të tërimve koncertin tradicional pranverë me këngë, i cili për 1 orë 30 minuta i dhuroi spektatorit emocionet pafundme. Qytetarët thonë se u kishte munguar një mbrëmje e tillë, pasi prej afro një viti organizimet kulturore kanë qenë të ndaluara prej pandemisë. E shijuat sa ju kishte munguar një mbrëmje e tillë pas pandemisë? Shumë. Po kishte munguar natyrisht, por Shkoda si që e ka 4 ditë këtë punë, e bën aktive, e ka bërë aktive edhe herë tjera. Që si ne natë shumë knashëm. E shijuat? Pa tjetër. Shumë. Oroj të kejtë sa ma shumë. E shijuat? Pa tjetër. E shijuam kaq shumë sa nuk di me thanë. Ne kishin mungu këta koncerte. I shala vazhdojnë e vazhdojnë gjithmonë. U kënaqme, faleminderit për jush. Kënaqme gjithë. Me në bale, në herë tjetër ishtu me naftu. Sa ju kishin munguar për shkak pandemisë? Shumë na kishin munguar. Shumë na kishin munguar, sa më i na kënaqen na shkrisante. Me kënë që gjithmonë u kënaqim gjithmonë. Shkodrancë, shkodrancë po flas. O zot. Shumë shumë. Jashtë masit, u kënaqem tamam. Përgjithë repertorit u ndërthur mes shmimeve të para ndër vitet të festivalit Lulebor dhe këngëve të njohura shqiptare të huaja. Një mungesë dy fisht, të dyja palve, por shpresoj që sante edhe ne besoj që e kurrëzume mas mirit këtë natë me të vërtet pranverë me këngë siç ka titullin, por shpresoj që edhe publiku të ketë marrë knaqësinë dhe emocionet e veta. Publiku i Shkodrës është publik i talentuar vet, sepse unë verë që çdo njëri për publikut këndon tona këngë që na këndojmë në skenë. Dhe më merr mendja kanë edhe fam për një koncert. E kena menu deri dikon që do të kishim këtë mbrojtësi edhe këtë mikpritje edhe njerëzit do të vishin, por këtë mbështetje edhe këtë dashni që kanë shpreh njerëzit sante nuk e kishim prit. Kjo është e bukura, kjo është e mira dhe kjo është Shkodra, ky është publiku shkodran. Jo, me zë kena prit, po jena tha, kishim shumë nevojë edhe nga ana psikologjike, po edhe satisfaksioni se na që marrim sken edhe publiku kur e kena përballë, është ai kontakti i mrekullueshëm që na kishte munguar. Drejtoresha e teatrit Rita Gjeka nuk lë pas tumbuar qeverin për rihapjen e pjesëshme të teatrove në këtë periudhë, ndërsa thotë se shtatori do të vijë me plotërisi. Me datën 1 korrik, unë nuk e di kush ban teatër në Shqipëri, veç të po filloj me e bëjmë na. Me 1 korrik nuk ka teatër, e dim tanë, por nuk ka rëndësi, na vazhdojmë jashtë, do të vazhdojmë presim shtatorin, dhe në shtator me siguri dihet që ka me kanë pak të një me 30%, po me ma shumë, sepse ne kena nevoj me pas salin plot. Prej javësh obori i teatrit Miqeni është kthyer një skenë të hapur së bashku me shtëpitë karakteristike dhe sheshet e Shkodrës, ku paralelisht po jepen shfaqje të trupës teatrore.